atë ditë, atë datë, një familie nga Klina, një vjetorin e familjare që kishë vdek, e kishin bustin e nëndës Tereze, e kishin prue me vnuen në bërt kishës 5. Edhe unë shkova aty, po në shkova të Prifta, Lorenci dhe Franja, piva kafa aty, unë nuk e kom ditë orën, si kur ka me kona jo, premja shiritit e momenti për zbulimit plakës e asaj bustit e nëndës Tereze, atër kur shkova aty, pim kafe, tha, më dha Sadrina, tha, tash e kemi meshen, 12 ora, në kish më shku, thash, vi edhe une. Qysh ata, thash, po vi. Kërë mi une me shal, me uniform, ka qenë një knasije veçanë, vishin njerëzit të fëllëshin, disa kamera, televizionë, 4-5 jënë konë, të frigu që kur të kryet une, tash, ilë kur shkaj dikaja, një unë më duti, tha, kur të kryet, ta, dhe më na folë për qashtet nëndë Terezë. Dar po mërë për nëndë Terezë, në është figure komi shqiptarë, për nëndë Terezë, kush që nuk e respektojnë. Kush nuk e respektojnë, ajë nuk është njerë, nëndë Terezë, ajo është ajo. Kur nuk e arroj, kur e mojtë verat e luks, pajtimi, ajo të bimi maj malë, kur e qutë në Lëshgjergj, tha, kini të fala për nëndë Terezë, për i Kalkute, do të punoj për qashtën e Kosovës, krejt, ajë shesh aty, zemra ju knaqja, për mërë, edhe tash kur dola në fola për nëndë Terezën, që është një figurë shqiptare, shumë e njoftën e duhet e me respektu e aj që i folë keq për to, aj nuk o normal, duhet me qute burdushi, me shëruat njërë që i folë për nëndë, Skënderbeu në për nëndë Terezën. Se të burdushi e beson burdushi ta? Jo, për me shëru si nuk o në regull aj që i folë keq për Skënderbeu në dhe për nëndë Terezën, duhet me qute aj. Ta o gjëllarë që i flasin për nëndë Terezën keq, a ta? Keq, për me q Shka me thonë, si mi thonë, si jenë regullë, ti nuk kene vojë me folë për figurat më dha, komptarë, s'kene vojë me folë keqë. Aje prefason komi shqiptarë. Nuk figurat më dha të komit nuk bënë mjë dhonë epitet fetarë. Ta shë Ademja Shohen ti gabën me thonë o konë kësia si Ademja Shohen është figurë. Ademja Shohen, ma, njerë për jenë vërtirë me linë po. Edhe ta shë ti kur kom folën e për nënë Terezën aty, një lidhje familjare për mes Klinës, një televizionit radjes Klinës, Vatikoni ka qitat pjesë të misionit dhe mu ma kanë qusë edhe rujnë për Facebook-ën në YouTube. Sëpse... Po për manastinë në deqone që u dha kjoj vendimi, gjikodës kushtë... Qyre, edhe kur më këthirë mu sëtë për edhe temën, une me dëshirë erda, po thash edhe në telefon, që une përshemë nuk jam aji që kom drejt, autoritet me folë, kompetenca për kishë deqonit. Unë e dije në për disa monumente, disa njerëzit, kulturës, e tortit, e historisë, më thrasin e përpej, në për teren të kako, flasin për kishë, që e okone jona, jona ta në herë dhe plesti komunitë, ma qëmë që kanë thonë kjo kishë shqiptare, që kanë dohë, unë jam shumë i shqetsum, shumë i mërzitun, pra sy se nuk ko duft me ndohë që kështë që kanë dohë. Unë jam shumë, shumë i mërzitun, pse kjo punë me ndohë, tash kishës me e pata tokë, Një që ka për mu është e pakanshme, po ja kanë dhonë, kushtetuta, ata që në fajtor, në tjetër gjozë dimë një fajtori, edhe në vëzoti që ka me bu më teme. Sonde kena në një mësafer nga për këtë tim të fëtum, është një mësafer vërtej special, është profesor historisë, ka morë pjesë edhe në UNESCO për qështjën e manastirit dhe qonit, me neve sonde është Arben Arifi, me prismi me dorë dhe ziti. Hadi pru, është Si, e si kaluar. Mirë, fëndirit. Përshëndirit, profesor. Përshëndirit. Ndërimit. Prof, si, e si kaluar. Mirë. Falemdirit shumë që erdhe. Falemdirit për shtesën. Ta puna prezentimin pak në shta. Po, jo dhe shumë, se nuk kam qef me më lëvdu, po duhet puna me full. Vepra me full, argumenti me full. Kur erën të manastirit dhe qonën, duke patën qore, pa të tirë të jume në erë. Se ta shpër në hikë në e diqka. Vakse e ke priti vendimin për manasirën e deqaune, prof?